Mirë, jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë, do të flasim për ligjin 2020 se sa i adreson problematikat që kanë të bëjnë me aktet e marrjes së tokave në pronësi, pra AMTP-t, por edhe çështje të tjera. Kam kënaqësinë që të kem në studio zotin Valdrim Pietri, ish-kreu Hipotekë. Zoti Pietri, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Zoti Pietri, 4 vite më parë kur qeveria ndërmori ligjin 2020 për përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë, mendohej dhe konsiderohej si një ligj i cili do të adresonte të gjitha problematikat dhe shqetësimet e vërejtura ndër vita. Sot, pra kur kanë kaluar 4 vite, mendoni që ka dhënë rezultatet e pritshme ky ligj i hartuar në vitin 2020? Atëherë, nga përmbajtja, ligji 2020 adreson, pasi është bërë një analizë gjerë e të gjitha problematikave që është hasur regjistrimi pronës ndër vite, si AMTP-t, ashtu objektet e privatizuara apo të blera nga shteti ndër vite, pas analizës së kryer, grupi ekspertëve, grupi punës i ngritur për këtë qëllim ka propozuar dhe kanë miratuar, parlamenti ka miratuar ligj 2020. Patjetër që në këtë ligj marrin zgjidhje të gjitha problematikat dhe kazuset e hasura ndër vite. Prandaj është lënë një periudhë 8-vjeçare, që në këto 8 vite supozohet dhe duhet, sepse është kohë më së mjaftueshme, qoftë për institucionet shtetërore, qoftë edhe për qytetarët, po ashtu edhe për ASHK-n, për të kryer 100% procesin dhe problematikat e hasura dhe të zgjatura, themi të vërtetën, në mbi 30 vite. Mirë, ka kaluar gjysma e kohës. Mendoni që në 4 vitet e mbetura do të arrihet që të finalizohet ky proces jo vetëm për tokat me 7501, pra për certifikimin e tokave, por edhe për çështjet tjera që kanë të bëjnë me inventarizimin e pyjeve apo kullotave, por po ashtu edhe për ndërtimet, formalizimin e ndërtimeve pa leje, pasi ligji në vetvete përmbledh të gjitha këto çështje që kanë të bëjnë me pasurit pra e paluajtshme, ku nuk përfshihen vetëm tokat bujqësore, pra, por edhe ndërtimet pa leje apo objektet privatizimi objekteve shtetërore. Mendoni që në 4 vitet e mbetura do të marrin zgjidhje këto shqetësime? Unë mendoj, duke qenë se ligji 2020 ishte një risi dhe ishte një revolucion në vetvete, sa i përket trajtimit të pronës, zgjidhjen përfundimtare të gjitha problematikave të hasura nëpër zyrat e ish hipotekave, ASHK sot, ky revolucion ose ky ligj u përçafua dhe sigurisht që kishte problemet e veta në fillimet e tij, zbatimet e tij, duke qenë revolucion, duke qenë një ligj gjithëpërfshirës, detyrimisht edhe zbatimi i tij ishte kërkonte pak impenjim. Dhe këto 3-4 vite të kaluara, nga dalja, hyrja në fuqi i këtij ligji në muajin e 4 të vitit 2020, dhe tashmë edhe punojësit e ASHK-ve janë familiarizuar me këtë ligj. Po ashtu edhe qytetarët, si palë interesuar për të zgjidhur problematikat e tyre, janë mësuar ose janë familiarizuar me këtë ligj. Unë mendoj që pjesa e mbetur, këto 3-4 vitet e mbetura, mendoj se do të jenë më të shpejta se sa këto vitet e para në trajtimin e praktikave të pas zgjidhura ndër vite. Kështu që kam besimin e plot që ato ka edhe pak kënaqësi nga ana e qytetarëve edhe për faktin që ka edhe do të ketë gjithmonë kënaqësi, nuk për faktin problemi është që ritmet, le të themi, të problemi është që vetë institucionet shtetërore që janë pjesë e zinxhirit të zbatimit të këtij ligji duhet të bëjnë ato planet e veta të punës me afate të përcaktuara dhe brenda vitit 2028, siç e parashikon dhe krijimi i këtij ligji, të kryen dhe të marrin zgjidhje një herë e përgjithmonë këto problematika. Dhe nga 2028 dhe në vijim, thjesht zyrat e ofrimit të shërbimeve, që zyrat e ASHK-ve, të mos merren më me zgjidhjen e problemeve prej dekadash, por të merren vetëm me ofrimin e shërbimeve klasike. Ndaj qytetarëve apo ju gjithmoni që do të arrihet kjo gjë dhe çfarë ndodh meqense ky është një ligj i cili është konsideruar një ligj përfundimtar, le të themi. Çfarë ndodh me tejkalimin e afatit ligjor, pra deri në 2028? Nëse këto probleme vijnë që të jenë të hapura, rishikohet mundësia për një rivendosje në afat? Unë mendoj që në 2028-ën, kur të arrijmë në këtë vit, do të bëjë një analizë nga asaj që ka sjell, le të themi, asaj çfarë është bërë në këto 8 vite. Po. Një analizë e realizimit të qëllimit për të cilin u krijua ligji. Dhe në përfundim të analizës, atëherë do të kemi rekomandimet e titullarëve të institucioneve që ose besoj që do të jenë, do të thënë, mbydhja e këtij ligji dhe kalimi në një ligj normal, ose pastaj shtyrja në afat nëse nuk janë arritur. Por unë mendoj dhe kam besimin që do të arrijen
zgjidhjet e problematikave deri në parashikimet ligjore të këtij ligji. Zoti Pjetri, ju keni qenë edhe drejtuesi i hipotekës së përgjithshme dhe dini fare mirë që një problematik që shqetëson jo pak qytetarët, ka të bëjë me faktin që një pjesë e konsiderueshme prej tyre e kanë aktin e marrjes së tokës në përdorim, por nuk e kanë të regjistruar atë. Pra nuk e kanë marrë letimi tapin apo certifikatën e pronësisë. Fillimisht rrezikohen këto familje, pra nga ky proces vlerësimi letemi që ka nisur përmes ligjit 2020, rrezikohet tapia për këto familje? Atë kjo është një pyetje me shumë interes për publikun. Sepse disa mund të jenë të trembur që ky ligj mund të ju aheq letemi të drejtë. Vazhdimisht edhe gjatë bisedave, por edhe gjatë detyrave që kemi patur, por edhe gjatë konsultave që bëjmë me ekspertë ose me qytetarë të ndryshëm, vjen të mbetet pyetja kryesore AMTP-ja. Një herë që AMTP-ja është lëshuar, ajo është i titull dhe nuk përbën kurfar problemi. Ligji cakton qartë që aplikimi për regjistrim i titullit të pronësisë duhet të bëhet brenda 30 ditëve. Dhe pas 30 ditëve, AŠK-ja aplikon një gjob për mbajtësin e titullit e cili e aplikon me vonesë. Kjo gjoba është bërë për të sensibilizuar mbajtësin e titullit dhe për të aplikuar në kohë, pra brenda 30 ditëve. Por çdo qytetar që disponon, ka marrë një AMTP në zbatim të ligjit 7501, absolutisht duhet të aplikon atë pranë zyra për rrisë. Mirë, se vonesat në marrjen e tapis nuk kanë ardhur vetëm nga qytetarët, kanë ardhur dhe nga institucionet. Flasim pra, njëherë që jemi pajisur. Pra, kanë qënë institucionet të cilat nuk e kanë përmbyllur fërë pesë. Flasim njëherë që jemi pajisur me këtë AMTP. Po. Pra, kemi dy kategori. Kategoria parë që janë pajisur me aktin e marrjes të tokës, dhe nuk e kanë aplikuar, dhe është detyrim ligjor për ta aplikuar. Dhe aty pastaj ka një korespondencë, tashmë risia tjetër që sodi ligji 2020 është se përpara hyrjes në fuqi të këtij ligji, qytetarët duhet bënte disa korrespondenca, qoftë me konfirmime, qoftë me bashkinë, qoftë me qarkun, por disa korrespondenca dhe më pas të aplikonte dosjen në AŠK për regjistrimin e AMTP-s. Kurse me hyrjen në fuqi të ligjit, atëherë, meqense janë përthidhur arkivat nga AŠK-ja, korrespondenca bëhet brenda institucionit, por kemi disa korrespondenca të jashtme që bëhen kryesisht me këshillat bashkiake për konfirmimin e një akti të marrjes së tokës në pronësi. Ndërkohë, një tjetër element ka të bëjë me faktin që disa nga këto AMTP të lëshuara ndër vite rezultojnë me parregullsi, pasaktësi, gabime materiale, gabime materiale. Çfarë ndodh me këto AMTP të cilat kanë probleme të tilla? Mund të korrigjohen nga institucioni, pra në këtë rast Agjencia Kadastrës, duhet niset një proces gjyqësor, pra cilat janë zgjidhjet që jep ligji? Atje, procesi gjyqësor është i fundit që rekomandohet, sepse dihet që qytetarët futen në një kalvar të gjatë të rrugëve gjyqësore. AMTP-të parë janë lëshuar në vitin 92-93, pas hyrjes në fuqi të ligjit 7501, të parë kanë dalë në vitin 93-94, dhe kemi patur raste që AMTP-të kanë patur disa gabime materiale, sepse për kohën, para 30 viteve, i tillë ishte edhe koncepti, nuk ishin shumë familjar me plotësimin e një akti ose me formularin 6 i bashkangjitet AMTP-s, qoftë edhe me akt me anën e përmbajtjes dhe formës së AMTP-s. Në raste të tilla kur zyrtari i AŠK-s konstaton një parregullsi ose një gabim material, ai bën verifikimet e veta me lëshuesit e AMTP-s, konfirmimet, sepse patjetër një kopje AMTP-s ruhet edhe pranë institucionit që ka lëshuar. Dhe këtu fillon një korrespondencë mes AŠK-s, që do të regjistrojnë AMTP-n dhe të japin dokumentin e pronësisë, pra certifikatën e pronësisë qytetarit, dhe lëshuesin e aktit të marrjes së tokës në pronësi. Por jo, nuk rekomandohet gjykata, nuk ka pse nuk është nevojshme. Jo, absolutisht madje. Gjithë ato gabime që mund evitohet, madje evitohet dhe nuk duhet të shkojnë, nuk duhet të shkojnë në qytetarin në gjykatë. Përveç se rasteve me mbivendosje, pra kur ka pretendime pronësie nga dy apo më shumë palë. Atëherë, në rastet kur AMTP-ja bie në një tokë e cila është regjistruar më herët një personi tjetër me një vendim komisioni apo me një akt tjetër të fitimit të pronësisë, atëherë gjatë momentit të regjistrimit fillestar konstatohet mbivendosja, ose nëse prona e ka kryer tashmë regjistrimin fillestar dhe një akt tjetër më herët është regjistruar, kur zyrtari bën procedurën për regjistrimin e aktit të dytë dhe konstaton mbivendosjen, atje këtu kemi dhe informacionin e parë që qytetari merr si informacion zyrtar dhe i komunikohet që AMTP-ja juaj, pra titulli juaj, krijon mbivendosje me pronën e një qytetari tjetër. Dhe këtu kemi pastaj tre forma
klasike për ta zgjidhur, se shumë rëndësishme të themi kush janë format e zgjidhjes kur konstatojmë mbivendosjen. Forma e parë dhe më e shpejta është me anë të një deklarate mes palëve, që nëse ka është bindja reciproke, që mbivendosja mund të ndahet përgjysmë për të evituar kohë, sepse sot me zhvillimin që po merr Shqipëria, qoftë në turizëm, qoftë në ndërtim, në qytetet kryesore të vendit, qytetarët duan të kenë titullin e pronësisë të saktë dhe ta japin për zhvillim një ndërtuesi apo një sipërmarrësi. Kemi rastin klasik që bëhet një marrëveshje mes palëve duke dakordsuar heqjen dorë të pjesëve sipas dakordsisë mes palëve, një deklaratë notariale aplikohet në AŠK dhe punojësi heq mbivendosjen dhe pajis dy qytetarët me certifikat të pasër pronësie. E para është kjo. Mënyra e dytë është në proces gjyqësor kur kemi mosmarrveshje në pikën e parë, pra nuk kemi një dakordsi. Nuk është arritur një dakordsi. Nuk është arritur, atëherë është gjykata që patjetër zgjidh çdo konflikt të mundshëm. Dhe aty pastaj procesi merr kohën e vet fizikë dhe në finale është vendimi i apelit që është i formës së prerë i ekzekutueshëm për çdo zyrë të shtetit dhe AŠK në këtë rast dhe punojësi AŠK-s zbaton vendimin e gjykatës dhe pajis palët me të. Kurse pjesa e tretë është në disa prona, në disa pjesë të Shqipërisë kur hartat kanë probleme hartografike. Pra rrezikimi fillestar nuk është kryer siç duhet në kohën e kohët e përparme, përpara se atëherë në këto momente qytetarët mund të kërkojnë përmirësim përditësim. Dhe gjatë procesit të përmirësim përditësimit kemi edhe sistemim të hartës. Duke u sistemuar hartat, sistemohet edhe pjesa e mbivendosjes. Pra janë këto tre zgjidhje të format klasike apo tre format për zgjidhjen e këtyre rasteve që kanë bënë me mbivendosjen. Ndërkohë, sa i takon inventarizimit të pronave shtet? Pra dhe kalimit në përgjithësi administrimit tek organet e qeverisjes vendore. Fillimisht për ta kuptuar pak edhe ne dhe qytetarët që na ndjekin, çfarë do të thotë ky proces, edhe fakti që kemi kalimi pra në administrim të njësive të qeverisjes vendore, cilat janë përfitimet nga ky kalim? Atëherë ligji 20/2020 jep zgjidhje jo vetëm për qytetarët, por edhe për institucionet të cilat administrojnë pasuri të ndryshme sipas jurisdiksionit që ato kanë. Për shembull, një rast konkret, Ministria e Mbrojtjes inventarin e pronave në vitin 91 kishte rreth 1200 prona në përgjithësi administrimit. Mirpo me kalimin e viteve, zyrtarët e lartë, drejtuesit e institucioneve duhet të hartojnë vendimet e Këshillit të Ministrave dhe pronat që dihet që janë pronat e institucionit, por nuk është hartuar akoma një vendim i Këshillit të Ministrave për kalimin në përgjithësi administrimit të institucioneve qendrore. Ky është një proces që duhet ta kryejnë këto drejtuesit e institucioneve. Në momentin e parë që hartohet një vendim i Këshillit të Ministrave, që dikur ishte një agjenci inventarizimi të pronës, duhet të ndiqen nga vetë institucionet. Nga titullarët e institucioneve, ato kanë detyrë ligjore madje që të kryejnë procesin e inventarizimit. Përpara hyrjes në fuqi të ligjit 20/2020, ishte një institucion që quheshte Agjencia e Inventarizimit dhe Transferimit të Pronës Publike, dhe me ligjin e ri ky institucion është përthithur dhe ka kaluar brenda AŠK-s sot. Pra, institucioni në bashkëpunim me AŠK-n identifikohet prona, kryet një procedurë, është një formular standard inventarizimit, një plan rilevimi, një plan vendosje e pronës, objekte si përfaqet funksionale që ka prona. Ka të dhëna se sa është fondi i këtyre objekteve apo pronave të cilat janë pasuri Për shembull, Ministria e Mbrojtjes dihet që ka patur në juridiksionin e vet reparte ushtarake. Ministria e Arsimit dihet dhe dihet që ka në përgjithësi administrimi shkollat. Ministria e Energjetikës. Sa është fondi këtyre objekteve? Ka të dhëna total? Janë të dhëna, se cilë nga institucionet ka inventarin. Prandaj është e rëndësishme që të kryet inventari, të përditësohet inventari dhe në finale se cili do të ketë informacion të saktë mbi pronat në administrim. Dhe një herë që institucioni qendror e ka pronën në administrim, aty shikon pastaj nëse është për nevojat e veta, e mban për nevojat e veta, ose pastaj sipas akteve ligjore, qoftë qiradhënie, qoftë kalim kapital një institucioni tjetër që mund të ketë nevojë për këtë pronë. Pra është e rëndësishme që të bëhet një proces inventarizimi nga institucionet. Dhe duhet jenë institucionet që ta ndjekin këtë si proces. Patjetër, janë titullarët. Ndërkohë, sa i takon pyjeve dhe kullotave, sepse edhe këto janë po ashtu të paraqitur, le të themi, zgjidhjen në ligjin 2020. Po, edhe këto kanë kaluar në varësi të qeverisjes vendore apo jo? Me një VKM 433 të 2016, pyjet dhe kullotat kalojnë në pronësi, jo në administrim, se që ishte rasti i institucionit qëndror, po këtu kemi rastin që këto pyje dhe kullota kalojnë në pronësi të bashkive. Pra, bashkia bëhet pronar
i pyjeve dhe kolotave që ndodhe në jurisdikcionin e bashkisë. Momenti parë është që se cila bashki, është njësë një punë nga vitë 2019-20, është njësë një punë dhe rrëth 20 bashki e kanë kryer, kërësirë bashkit e jugut e kanë kryer procesin e registrim të fjithestar që ndodhët brënda juridikësionit të bashkis, dhe pasi është kryer registrimi fjithestar, pra pasi ka një database, një hartë, le të themi, pra në ASHK-s, atëherë me një vendim të këshillit ministrave, kryet edhe inventarizim, bëhet një plan rilevimi dhe kalon e përgjësia administrimit të bashkis ku ndodhët pasuria. Disa bashkit e tjera akoma nuk e kanë kryer të plot procesin e registrimi fjithestar, dhe kjo është moment shumë rëndësishëm, sepse pa patur me herët një registrim fjithestar të pasuris, nuk mund të kemi futi në inventar ose hartimin e një VKM-je për pyje dhe kullota. Nuk e kanë bërë bashkitë këto për... është në proces, është diçka që është në proces, është në proces. Disa kanë bërë, ka një nisëm kryesisht e orientuar edhe nga Ministria Mjedisit, në bashkëpunim me bashkitë dhe ASHK-n. Pra është një kombinim mes institucioneve që po kryet, është kryer, po kryet dhe po finalizohet ky proces. Njëherë që është finalizuar procesi i përmirësim, i regjistrim fillestar, atëherë kemi dhe aktet e tjerë që vinë më vonë. Pra, kalimi në pronësi. Ndërkohë, për të rikthyer praktik ato objektet të cilat janë pra objektet shtetërore, le të themi, dhe ne dim që një pjesë e mirë e qytetarëve kanë pas interes për këto objekte shtetërore. Si funksionon dhënia e tyre për qytetarët? Pra, ato bëhen apo ndahen përmes qira dhënies? Pra, cilat janë praktikat që ndihen në këto raste? Është një kërkesë dhe bisedë që është në shumë tryeza dhe në shumë kërkesë. Edhe fakti që këto nuk janë të inventarizuara e pengon procesin e dhënies së tyre. Prandaj fillohet me inventarizim. Pra hapi i parë është inventarizimi. Që ta lecojnë gjithë procesin e dhënies pastaj dhe shfrytëzimit të tyre. Hapi i parë është inventarizimi i pronave në përgjësi administrimit, kalimi në përgjësi administrimit dhe një herë që një institucion ka një pronë në përgjësi administrimit, ka akte ligjore siç është VKM-ja 54/2014 dhe ndryshuar disa herë ndër vite, e cila orienton qartë kush është mënyra se si një qytetar apo një kompani mund të marrë me qera një objekt. Institucioni qëndror që është administrues i kësaj prone, pasi përnar shtet është ministri i ekonomisë në çdo pronë, të çdo prone, të çdo objekte në Republikën e Shqipërisë, titullari i institucionit, pasi ka vlerësuar kërkesën e kompanisë apo qytetarit për marrje me qera të një objekti, shikon nëse i duhet për realizimin e misionit të institucionit. Dhe nëse është jashtë nevojave tepër dhe nuk është në objektiva dhe në vizionin e institucionit, atje mund të nënshtrohet procedurave të qiradhënies. Dhe kjo VKM 54/2014 sankcionon qartë kush janë kriteret, hapat dhe procedurat që ndiqet nga interesuari për të marrë me qira një objekt shtetëror. Ky vendim i Këshillit Ministrave motivon edhe si përmarjen për të kërkuar objekte me qera, sepse në shumë raste kemi parë objekte të amortizuara, jashtë nevojave që janë amortizuar, janë prishur, nuk janë në funksion, janë prishur, amortizohen dita ditës, madje janë kthyer edhe në vatra infeksioni në shumë zona, dhe vendimi i Këshillit Ministrave jep disa incentiva ku i kërkon që si përmarësit në këtë rast, kryesisht në VKM një euro kontrata, i kërkon si përmarrës që të plotësojnë, të përgatisë një plan biznesi, dhe kryesisht kërkohet një vlerë minimale e investimit, pra qëllimi qeverisë është që të motivojnë kompanitë të hedhin para në qarkullim, pra duke bërë investime, duke marrë një objekt të amortizuar. Po këto qytetarë, që mund të jenë qytetarë kompani, mund të privatizojnë më tek këto objekt? E parashikon vendimi i Këshillit Ministrave, që në qoftë se të kjo arritur, pa tjetër. Dhe mund të përfitohet letimi certifikata pronësisë për këto objekte? Realizohet. Kjo kërkon më shumë kohë pra? Jo, nuk kërkon kohë. VKM-ja 54 e cakton qartë. E para që shteti u kërkon kompanive, si përmarë që hajtë merri objekte që nuk na duen, që nuk i duen më qeverit. Këtu kemi investimit dhe kërkohet përgatitje një plan biznesi, ku është vlera e investimit dhe numri i punojësve për të punësuar, sepse shteti kujdeset që të ulin dhe plagën sociale në zonën ku do kryhet investimi, si që janë bërë në Elbasan shumë investime, si që janë bërë në Vlorë shumë investime, si që janë bërë pra VKM 54, një euro kontrata që merë një pronë amortizuar dhe kthehet në model, në biznes, në investim, aty paguen taksa, paguen tatime, paguen punonjës, dhe kjo VKM përcakton qartë edhe kur arrihet një nivel minimal i investimit, si përmarsit i lindë drejta ta privatizojnë pas një kohë të caktuar këtë
këtë objekt. Pra, ka të drejtën dhe të e privatizimit? I lindë drejta. Praktika është e njëjtë, aplikon sërish qytetari, pra duhet të... Kemi një përfshirje nga... Apo bëhet një mënyrë automatikisht, pra? Procesin në këtë rast e ndjek Ministria e Ekonomisë, është dhe pronari shtet i çdo prone në Republikën e Shqipërisë. Në momente parë që institucioni administrues i kësaj prone nuk ka më interes, pra ka bërë një dakordsi që thotë është dakord të vjen procesin e privatizimit ose procesin e çeradhënies, sepse nuk është më në funksion dhe shërbim të nevojave tona, atëherë është Ministri i Ekonomisë që drejton procesin e vlerësimit dhe privatizimit më vonë të... Bëhet fjalë vetëm për objektin apo edhe parcelën ndërtimore? Objektin edhe sipërfaqen të caktuar rreth e përçak, sepse keni parasysh që kur bëhet një plan biznesi për investim në një objekt shtetëror të amortizuar, edhe arkitektura kërkon që rivitalizimin e ndërtese, po gjithashtu edhe një sipërfaqe funksionale që do shërbejnë si ambient parkimi, si ambient rekreativ, varet çfarë vizioni ka sipërmarrësi në këtë rast. Por që përcakton, dhe aty kemi çmimet, që çmimi i ndërtesës, edhe çmimi i tokës truar sipas hartave të vlerave. Pra në momentin që bëhet kalimi i pronësisë do duhet të paguhet qoftë për ndërtesën, qoftë për truallin. Po ato blihen, trualli blihet me çmimin e referencës, kurse ndërtesa ka normën e vet të përdhugaritjes. Po, kjo vlen edhe për qytetarët, pra sepse ju mund dalë tek investimi, po ka edhe qytetar të cilët kanë marrë. Po zakonisht ish objekte të ushtrisë. Mos gaboj, të cilat u privatizuan, po, ju në shkruan një proces i privatizimit. Po, kjo vlen për çdo aplikues, pastaj është qytetar, është kompani, duhet parë rast pas rast. Por e lind e drejta praktika e lind çdo aplikuesi. E lecon këtë proces 20-20, pra ligji për përfundim. Ndihmon, po atjetër 20-20 është pjesë, sepse e thamë, 20-20 nuk ndihmon ose nuk trajton vetëm qytetarët, ndihmon edhe institucionet në kryerjen e procedurave, sepse nëse Ministria e Mbrojtjes, e marrim si shembull, ka rreth 800-900 prona sot, jo të gjitha i kanë në shërbim dhe funksion vetin. Ato që ka tepër dhe është nevoja, mund t'i kalojnë për privatizim ose për çeradhënie. Palëve që kanë interes në mënyrë që të zhvillohet vendi, të zhvillohet ekonomia, të ulet papunësia në zonë dhe kështu me radhë. Ndaj ky ligj në fakt është konsideruar i rëndësishëm, për fakt se përmbledh disa nga çështjet më të mpreta sa i takon të gjitha problematikat e hasura deri në vitin 2020, nga analiza thelluar që është bërë nga ekspertët, titullarët e institucioneve, të gjitha kanë marrë zgjidhje tek paragrafet, tek nenet respektive të 2020. E qartë. Zoti Pjetër, unë falenderoj, kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit juve, punë mbar. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme, do të takojmë sërish nesër në orën 12. Deri atëherë, mirupafshim.